Në regionit dhe të vazhdojt të përkra iniciativat e tila. Ne besojmë fëqishëm në atë që duhet të kontribuojmë në vendin ku dhe operojmë. Është obligimi gjithë se cili që ta japë maksimumin dhe tjetë pjesë e projekteve cila bojnë ndryshimin në komunitetin ku ne jetojmë. Ne, si Meridian, do të mbështesim projekte tila dhe gjithë mund do tjetë dere hapun për produkte të reja dhe për një bashkë punim në projekte cilat kanë bëjnë me vetëdijen, cilat kanë bëjnë me krijimin e një ambienti dhe një hapësire sa më të mirë për të gjithë. Produkte që i bëhet në zemër, bëhet në shpirt e fëmijëve të cilët realisht e dojnë atë shumë vendin e vetë, e dojnë atë shumë të kontribu për shtetin sa që është obligim qytetar i një, që një, ta konsumojnë prodhimin dhe ndorë, dy, ta konsumojnë prodhimin e prodhuar nga këta tri dhe treja të cilët me të vërtet kanë lerë dhe shëqëria Kosovës është të pasëruar me ta. Përndaj në këtë rritim, dhe janë i nëmër Qërbisë Republikës Kosovës, ta falenderoj Agonin dhe kompaninë Meridian, e cila po vazhdojnë me promovu produktet tona vendore, po vazhdojnë me promovu vlerat sociale, përgjegjësi sociale të cilat shteti po ndërton në përditshmëri. Unë duhet të falenderoj fëmijët, të cilët janë vlerë e shtuar për të shoqërisë tonë, të cilët me punën e tyre po integrohen, të cilët me punën e tyre po na tregojnë se janë të gatshëm në kontribu në ndërtimin e shtetit. Edhe një herë duhet të falenderoj prindërit, të cilët kanë bërë një shoqar. Besoj që nisma më e mirë e mundshme është që këta të ndihen vlefshëm për shoqërinë dhe ndihen vlefshëm për shoqërinë atëherë kur krijojnë produkte dhe produktet e tyre mund të ngjiten në kryqëzat tona. Unë zotohem që si ministri i inovacionit, produktet e reja dhe gjëra të tilla do të përkrahim gjithmonë me iniciativa të cilat na mundsojnë që ne të ofrojmë qytetarëve tonë, familjeve, nxënësve, shkollave produkte të cilat janë më të vërtetë të cilësisë së lartë, por që po e them vijat të kualitetit e kanë një përgjegjësi sociale. Shërbia jonë po kalon në faza kur kemi pas fazat emergjente dhe të gjithë ata që janë lindur, rritur, pavarësisht nga aspektet sociale të tyre, duhet të jenë pjesë inkluzive të shoqërisë tonë dhe bëjë thirrje publike për që konsumatorët e Republikës Kosovës konsumoni sa më shumë prodhime vendore. Kaluam në shumë sfida, mirë po, asnjëherë nuk ndalëm, sepse ne vetë prindret besuam dhe edhe vazhdojmë të besojmë fuqishëm në potencialin e personave me sindromën Down. Dhe kush më mirë se sot këtu ky produkt fletë për potencialin dhe për vlerat shoqërore që mund të japin personat me sindromën Down. Dhe atër karierës time, push në afis kryzdove si lider i organizatë për persona më afrundurë në Kosovë, dhe ndërë që sot është dita për nata të ashuji ma me vlerë, sepse për ndërë që nga këtë moment do të eliminon dhe gjitha paradjukimet, dhe gjitha stereotipet, dhe gjitha ato pëtkuptime që kanë dhe persona më afrundurë dhe ta marin model kompanijën Meridian Express dhe ta marrë një model se si duhet veprohet dhe si si duhet punohet duke konsumu të gjithë produkte që dhe i punohet pak mirësirë të punohet i gjithë njërësirë. Në ndërruar një isër, dhe gjohën me vëmendje mesajën të nga në Qeveritë Kosovës. Kam besim në plot të këtë, e di se sa i angazhu që i përmbush ato që a i thu, të ndërë që nga këtë vend, mesajëm për të gjithë kompanit, për cilën e shembulën e kompanit Meridian Express, dhe Damstron Kosova dhe tjetë përher e a e gashme të jotrit produkto të gjithë konsumurit të gjithë popë të Kosovës.